Në sheshin Taulantja të qytetit të Durrësit rikthehet pas rreth 40 viteve porosia e konceptuar nga arkeologu I madh shqiptar Vangjel Toçi me ekspozimin e dy veprave artistike në skulptur, dy gladiatorët e skulptorit Janaq Paço. Gladiatorët kanë qëndruar një periudhë të gjatë kohore në Tiranë, më pas kanë ndenjur në mjediset e Muzeut Arkeologjik të Durrësit. Në ndryshim nga konceptimi I derdhjes në bronzë, sot ata janë ekspozuar të derdhur në çimento. Pas një qëndrimi disa vjeçar në Tiranë, gladiatorët janë rikthyer në qytetin antik të Durrësit. Rreth fatit të këtyre veprave artistike me mallësi rreth 3 metra secila dhe kohëzgjatjes së ekspozimit të tyre, flet Kliti Paço, I biri skulptorit të madh Janaq Paço, cila ka një histori shumë të gjatë, rreth 40 vjet, që nga data kur janë krijuar, kur janë bërë, janë një dhuratë dhe dëshira e drejtorit të Muzeut Arkeologjik të Durrësit, zot Vangjel Toçi, që sot nuk ekziston, nuk është më, nuk rron më midis nesh, dhe Timeti është një porosi e tyre që të vendoseshin jo në këtë vend, po një vend tjetër në amfiteatrin e Durrësit. Megjithatë kjo zgjidhje është një zgjidhje shumë e bukur se ka mundësi që gjithë populli I Durrësit ta shijojë këtë vepër. Kur e ka përfunduar baba juaj këtë dhe çfarë kujton nga Kjo është një vepër. Kjo është një vepër që është përfunduar rreth viteve 70-74 kështu. Kështu që ka qenë menduar që të derdhet në bronzë, se ka vlerat më të mëdha, megjithatë është edhe në çimento artistike siç është. E jep atë idenë vet. Sipas drejtorit të Drejtorisë së Kulturës Kombëtare në Durrës, Ledion Lako, veprat kanë qenë paracaktuar për t'u ekspozuar në amfiteatër, por duke u nisur nga hapësirat e ngushta, u pa arsyeshme që ato të ekspozohen në natyrë, në mjediset e dikurshme ku Vangjel Toçi kishte konceptuar parkun arkeologjik të qytetit. Kjo është një vepër e Janaq Paços, kur porositë është ka qenë Vangjel Toçi, dhe ishin menduar në vitet 70 për t'u vendosur afër amfiteatrit. Por duke parë kushtet e sotme në të cilat këto dy vepra janë shumë të larta dhe hapësirat në amfiteatër janë të ngushta, ne bashkë me familjarët ram dakord që t'i vendosnim këtu ku gjenden sot, duke qenë se vetë Vangjel Toçi ka qenë I mendimit që ky park do ishte park arkeologjik për qytetin e Durrësit, një park I hapur për qytetin tonë.